Mendose të gjitha dukurit janë si ëndra. Tani fillon puna. Atisha është shumë i kondensuar, si një farë. Ky është kuptimi një sutre. Është vetëm një fill, vetëm një e dhën. Dhe më pas, ti duhet ta shkodosh atë. Fenomenale, do të thot gjithçka që shihni, gjithçka që përjetoni. Gjithçka që mund të përjetohet ndonjëherë janë të gjitha fenomene. Mos haro, jo vetëm objektet e botës janë fenomene dhe ëndra, por gjithashtu objekte të vetdijes. Ato mund të jenë objekte të botës, mund të jenë thjesht objekte të mendjes. Ato mund të jenë përvoja të mëdha shpirtërore. Ti mund të shohësh kundalinin duke u ngritur në ty. Edhe ky është një fenomen, një ëndër e bukur, një ëndër shumë e ëmbël, por është një ëndër gjithsesi. Ti mund të shohësh një dritë të madhe që vërshon qenien tënde, por ajo dritë është gjithashtu një fenomen. Ti mund të shohësh lotusin që lulëzon në brëndësinë tënde dhe një aromë të madhe që lind brenda qenies tënde. Edhe ajo është një fenomen, sepse ti je gjithmonë shikuesi dhe kur ajo që shihet. Gjithmonë përjetuesi dhe kur përjetimi. Gjithmonë dëshmitari dhe kur i dëshmuari. Gjithçka që mund të dëshmohet, shihet, vërehet, janë fenomene. Dukurit materiale, dukurit psikologjike, fenomenet shpirtërore, të gjitha janë të njëjta. Nuk ka nevojë të bëhet asnjë dallim. Gjëja kryesore për të mbajtur mend është ajo që mund të shihet. Është një ëndër. Kjo është një teknikë jashtëzakonisht e fuqishme. Fillo të mendosh në këtë mënyrë. Nëse po ecë në rrugë, mendo se njerëzit që kalojnë janë të gjithë ëndra. Dyqanet dhe shitësit, klientët dhe njerëzit që vinë e shkojnë, të gjitha janë në ëndra. Shtëpit, autobusët, trenat, aeroplanët, të gjitha janë ëndra. Do të habiteni më një herë nga diçka me rëndësi të jashtëzakonshme që ndodh në brendësinë tuaj. Në momentin që mendon, të gjitha janë ëndra. Befas, si një blitz, diçka vjen në vizionin tuaj. Edhe unë jam një ëndër. Sepse, nëse ajo që shihet është ëndër, atëherë kush është ky unë? Nëse objekti është një ëndër, atëherë subjekti është gjithashtu një ëndër. Nëse objekti është i rem, si mund të jetë subjekti e vërteta? E pamundur. Nëse shikoni gjithçka si një ëndër, pa pritmas do të gjeni diçka që rrëshqet nga qenia juaj, ideja e egos. Kjo është mënyra e vetme për të hequr qafe egon, dhe më e thjeshta. Vetëm provoje, medito në këtë mënyrë. Duke medituar vazhdimisht në këtë mënyrë, një ditë ndodhë mbrekullia. Ti shikon në brëndësinë tënde dhe egoja nuk gjendet aty. Egoja është një nënprodukt, një nënprodukt i iluzionit se çdo gjë që po shihni është e vërtetë. Nëse mendoni se objektet janë të vërteta, atëherë egoja mund të ekzistojë. Është një nënprodukt. Nëse mendoni se objektet janë ëndra, egoja është duket. Dhe nëse mendoni vazhdimisht se gjithçka është një ëndër,
Atëherë një ditë, në një ëndër gjatë natës, do të habiteni. Pa pritmas në ëndër do të kujtoni, se edhe kjo është një ëndër. Dhe me një herë, ndërsa kujtimi ndodh, ëndra do të zhduket. Dhe për herë të parë, do të përjetoni veten në gjumë të thellë, por të zgjuar një përvojë shumë paradoksale, por me përfitim të madh. Pasi të keni parë ëndrën tuaj duke u zhdukur, sepse jeni bërë të vetëdijshëm për ëndrën, cilësia juaj e vetëdijes do të ketë një shije të re në të. Të nesërme në mëngjes do të zgjoheni me një cilësi krejtësisht të ndryshme që nuk e kishit njohur kurrë më parë. Do të zgjohesh për herë të parë. Tani do ta dish se të gjitha ato mëngjese të tjera ishin të reme. Nuk ishe vërtet zgjuar. Ëndrat vazhduan. I vetmi ndryshimi ishte se natën po ëndronit me sy të mbyllur. Ditën po ëndronit me sy hapur. Por, nëse ëndra është dukur, sepse vetdia ndodhi, pa pritmas, ti u bëri i vetdishëm në ëndër. Dhe mbaj mend, vetdia dhe ëndërimi nuk mund të ekzistojnë së bashku. Këtu, vetdia lind dhe atje, ëndra është duket. Kur zgjoheni në gjumë, mëngjesi tjetër do të jetë diçka kaq e rëndësishme sa është e pakrahasueshme. Asgjë si ajo nuk ka ndodhur ndonjëherë. Sytë tuaj do të jenë kaq të qartë, kaq transparent dhe gjithçka do të duket kaq psikodelike, kaq shumë gjyrshe, kaq e gjallë. Edhe gurët do të ndjenë si kur po marim frymë. Pulsojnë, edhe gurët do të kenë në raje zemre. Kur je zgjuar, e gjithë eksistenca ndryshon cilësinë e saj. Ne jetojmë në një ëndër. Ne jemi në gjumë, edhe kur mendojmë se jemi zgjuar. Së pari, objekte do të humbasin objektivitetin e tyre, dhe së dyti, subjekti do të humbas subjektivitetin e vetë. Dhe kjo ju sjell në një transcendencë. Objekti nuk është më i rëndësishëm. Subjekti nuk është më i rëndësishëm. Atëherë çfarë ka mbetur? Një vetdije transcendentale. Bodhicitta, vetëm një dëshmi, pa idenë e unë dhe ti, vetëm një pasqyrë e pastër që pasqyron atë që është. Dhe Zoti, nuk është asgjë tjetër veç asaj që është. Sutra e tretë, shqyrto natyrën e vetdijes së palindur. Tani e di se çfarë vetdia është. Ti e ke njohur këtë vetdije transcendentale, ku objektet dhe subjektet nuk janë më ekzistenciale. Ti e ke njohur për herë të parë këtë pastërti, këtë pasqyrë të pastër kristal. Tani shqyrto natyrën e kësaj vetdije. Shiko në të, shiko thellë në të. Shkunde vetën në vigjilencë sa më plot të jetë mundur. Zgjohu dhe shiko, dhe do të fillosh të qeshësh, sepse tani do të shohësh se nuk ka pasur kurrë një lindje dhe nuk do të ketë kurrë një vdekje. Kjo është vetdije pa lindur dhe pa vdekshme. Gjithmonë ka qenë këtu, është e përjetshme, është e pako. Sa i friksuar nga vdekja, dhe sa i friksuar nga pleqëria, dhe sa i friksuar nga një mje një gjëra, dhe asgjë nuk ka ndodhur kurrë, gjithçka ishte një ëndër.
duke parë këtë, një buzë qesh, një qesh. E gjithë jeta jote deri më tani ka qenë qesharake, absurde. Kishit frikë të panevojshme, lakmi të panevojshme, vuajtje të panevojshme. Ti po jetoje në një maks dhe ishte krijimi yt.